Scrivit. Ho fatica. Pandere. Pandere da jume. Pandere. Vecja është të rrinë i pak për. Që dhe pak? Sot ju kemi ftu këtu, që t'ju tregojmë se kemi gjetë bashkëpunimin me ju të kreditin. Edhe njerë në emën të klubit të basketbolit Cigal Prishtina, i falenderona për zemërsisht zotit Shpend Magjera, që kanë gjetë që kemi gjetë gjuhën e përbashkët që si vjet dhe këtë sezon ju të kredit të jetë njerë ndër sponsorët tonë. Sot jena mbledhë këtu që ta nënshkru një marveshe bashkëpunimi gjithsesi për të përkrah klubin e Prishtinës, klubin basketbolistik Prishtina, një ndër klub, jo një ndër, po klubi më i suksesshëm domethënë në basketbol. Pra, si ju të kredit, e kemë thonë disa erë këtë takime, më kanë fillu të bëhen, do më thonë, të regull të adhe normale, me qenë se e kemë thonë edhe ma herët një ndër përgjithësit sociale, korporative, të ju të kredit është do më thonë të ndimojmë sportin, të ndimojmë rinin, aty pra ku gjithë shka fillën saj përket shëndetit dhe mirëqenjes e njerit. Pra, thjesht për shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe drejtorin, do me thonë që thjesht na ka pranu në familjen e basketbolit, klubit basketbolit Prishtina. Shpresojmë që ke marveshje, do me thonë, të zgjas edhe në vitet në vjetë.